me shumicë të cilësuar, me 84 vota, si disa... Pasetit kompromis... Si di, jo, jo, po kështu janë institucionet e sigurisë, institucionet që kanë siguri... Një sekundë, kam i pyëti. Janë institucionet të cilat vendosen me konsensus, që aji mos tjeti shantajshushëm. Pyëti, përse thua që drejtori aktual është lidur me bandat, e ka filluar punën në vidin 2005, pra ka qënë dhe në kohën e Partisë Demokratike drejtues... Jo, nuk ka qënë drejtues. Edhe në kohën e PS-s. Aja është bërë drejtues në 2013, në shef komisariatin, në komisariatin nëmër 2. Po mirë, si bje? Kur ka qënë drejtues në komisariatin falë? Kur ka qënë drejtues në komisariatin falë? Kur ka qënë drejtues në komisariatin falë? Kur ka qënë komisariatin nëmër 2, në zonën që a imbulon të uvra Artan Santo. Edhe asot e kësaj ditë s'ka as autor, as zbulim, as ndjekje, as gjë. Iku. Shkoj në drejtorinë përgjithshme tek sektori i narkotikve. Në 2016, në 2017. 1/3 e Shqipërisë u mbjell me drogë. Vajti në Korçë. Probleme, i vdish tjetërin komisariat brënda dhe nuk ishin gjëndje tjepin përgjigje. Në Elbasan, shkojnë në Elbasan, shkojnë në Elbasan, pritë me të kodat, të themë unë ta, ta marojnë unë dhe pasaj i thujti, shkojnë në Elbasan, sa shkojnë në Elbasan, u fut nga për drejtues, aty e ka mërë dhe gradën, në 2023 ka mërë dhe gradën drejtues. Erdi spaku, i sekuestroj telefonin. Tani duhet me bledhe telefon, drejtoria përgjigjshme për të asë telefon. Pritë pak, duhet jemi korrekt. Po si është? Është në verifikim, sepse është procedura. A është sekuestruar telefoni? Është procedura, është verifikim. Po s'paku verifikime, po se qa bën s'paku? Dhe verifikimi është gjëja më e mirë, nuk duhet i bëjë gjithë. A bën verifikime? A bën verifikime? Po nëse të rezulton të të implikuar, unë nuk për akuzoj, unë s'për akuzoj. Pastaj, këtë s'paku ju akuzoni që është i Ramës. Prit pra prit. Si, Rama vete kontrolon dhe zgjën, ka kontradikt logike. Se kemi shkuar në këtë pikë, sa nuk gjejmë dot një drejtues policie që tjetë i pastër dhe mos tjetë i lidhur me pandat dhe mos tjetë dyshuar. Po përse, a i momenti që do zgjidhe të sekuestru telefonin. Nuk e një zoti Prota. Po, unë s'poja kuzdoj që nuk poja kuzdoj që a i është i fajshëm vla. Është verifikim. Po përse nuk gjejmë, pëse nuk gjejmë një drejtues të pa përfolur. Tani dhe kjo model që bën pisë të gjithë, mos më duket korekte nga ana e opozitë. Po s'tem të e bërë, e dikë më kujtonë. Më kujtonë Partisë Socialiste, që në opozitë i thoshe grupin Qiftelia, dhe pasaj grupin Qiftelia bërë një drejtusit më të lartë policisë shtetit. Nuk e di se qa ka bërë grupin Qiftelia, po di që... Pra më duke sigurimi në një rrët vicios, në këtë përsërit e në akuzën dhe gjithë në gjithë, po ndërkohë në fund pastaj... A bëri policia një konkurs ku morën pjesë disa drejtues edhe u angazhuan atje shumë njërës për të bërë edhe për të bërë një përzjet e drejtorit për gjithë shumë policisë? A u ba? Dalim se kemi dhe i ndritin. Se mediat që në fund të gushtit thonin që Ilir Prota është emruar drejtorit për gjithë shumë policisë, më vla? Të kishte gradat ndoshta? Po jo mështë se kishtë grata, se kishtë tjerë grata, kishtë një përvoja, kishtë një eksperiense, kishtë një shumë drejtues tjerë. Pra, është i para saktuar. Pse mundu është ta manipulosh opinionin publik? Po për qëfar duhet ty një drejtues policie që e ke para saktuar dhe bë një konkurs? Pse ti mendon që kushdo drejtues policie që zgjidhet me firmën? Ku ti mendon që kushdo drejtues policie që do zgjidhet me firmën dhe me aprovimin e kryeministrit nuk do ishte në kontrol? Po pse e bën këtë? Kjo është naive. Po pse e bën këtë? Ore, si që është naive, unë se besojmë, unë e di që është zgjedh, ka bërë dhe një takim kok me kryeministrin, ka marrë dhe porosit, dhe është regullaj. Nuk është institucion një pavarë, është drejtori kryeministrin, të ka prerogativë. Policia është pavarë, po mos e thuj këtë të lunë. Policia është drejtori e ministrisë. Policia është e pavarë, është i pavarë dhe ju shërben qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Tjetër gjë me detyre. Ofron rend figurit për qytetarë. Po si që ka i pavarë? Një sekundë më burë më lejot që dhe detyrën për t'i shërbirë qytetarëve... Po një sekundë më zëtëri, një sekundë më burë. Se cila drejtori në Shqipëri ka të si detyrë punë për t'i shërbirë njerëzve, por është tagër politik i kryeministrit dhej. Kryeministri Shqipëris, brenda kriterjeve ligjore të ligjit për policinë i shtetit, e mëron këtë doj, me propozim ministrit të vetë të cilin e mëron po vetë. Pra është struktur është brenda qeverisë. E bën shohun e nëvojshëm, se për Edi Rama bën shohu. A, shohu, po mirë, okej, për rëndë kërë që a i bën shohu, këtu dhëllë të diskutimi. E shet me shohu, Edi Rama... Brendaj ne të hishim shohun edhe të arqëvim... Nuk kalli, Edi Rama e shet me shohu, po ne po e trajtojmë si kur drejtori policisë është institucion i pavarë. Nuk është Edi Ramës, gana e tagrave ligjore politike. Unë di këtë, po unë di edhe këtë që duhet të Edi Rama. Kam dhe i pyetjet të saj, apo jo, fa i këtëfar pëndodhë. Se kemi patur takime me disa përfajsus të opozitës, pra do jeni shfolur për 10 mandatë, ndoshta në listat e pëndës. Jo, këto e...